Por plasim për Luiz Ejllin dhe sidomos për eksperiencën e tij në Big Brother, gjëja e parë që na vjen në mendje janë dronat, të cilat ishin të pafundme tek Big Brother. E duke se surprizat e këtij lloji do e ndjeki gjithmonë Luizin. Mbrëmjen e sotme është duke u mbajtur koncert Elvana Gjatës dhe hapjen e këtij koncerti. Këngëtarja ja besoi Luizit, ku si gjithmonë u prit mjaft mirë nga fansat, por duke se nuk ngeli me kaq pasi mbështetësit e tij. Vendosën të risillin të njëjtat kujtime edhe në këtë koncert, ku në stadiumin e Elbania u shfaq një dron me foton e Luiz Ejllit. Padyshim, kjo gjë e ka gëzuar jashtëmase këngëtarin, i cili këtë moment e shpërndau edhe në Instagram teksa shkruan: "Këtë herë vllai i madh nuk e ndali dronin."